Vizerin ore Egjiptiane dhe Rome, advokoj gjatë vitit 2018 në lidhje me zbatimin e programit të bonusit strehimit, me qëllim shtimin e buxhetit dhe rritjen e numrit të familjeve përfituese. Fillimisht, aktivistët zhvilluan takime në lagje të ndryshme të qytetit të Elbasanit, me qëllim identifikimin e familjeve të pastreja të interesuara për këtë program. U organizuan dy takime me familjet e evidentuara, ku u shpjegua ligji i strehimit social, procedurat dhe dokumentacioni për të aplikuar në programin e bonusit të strehimit. Kërkesat për aplikim ishin të larta, kështu që aktivistët advokuan me Këshillin Bashkiak dhe Bashkinë Elbasan për shtimin e buxhetit dedikuar këtij programi. Bashkë me familjarët, takuam individualisht disa anëtarë të Këshillit Bashkiak të forcave të ndryshme politike, ku i shpjeguam kërkesat për shtim të buxhetit. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, ku diskutuam mbi buxhetin e bashkisë për vitin 2018, tre prej tyre morën fjalën dhe kërkuan më shumë buxhet për bonusin e strehimit. Më pas, aktivistët zhvilluan një takim me nënkryetarin e bashkisë, ku diskutua rreth mundësisë së shtimit të buxhetit. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, në të cilën u miratua buxheti i bashkisë për vitin 2018, u miratua shtimi i buxhetit për bonus strehimi nga 16 milion e 800 mijë lekë në 26 milion e 800 mijë lekë. Në vazhdim, aktivistët ndihmuan familjarët në hartimin e kërkesës dhe në plotësimin e dokumentacionit të sakt. 50 familje aplikuan për bonus strehimi në Bashkinë Elbasan mbi mbështetjen e lëvizjes rinore egjiptiane dhe rome. Këshilli Bashkiak miratoi 30 familje përfituese për vitin 2018. Pika e dytë mbi miratimin e listës emërore të familjeve që do të përfitojnë bonus strehimi për vitin 2018 në qytetin e Elbasanit. Kush është dakord? Kundra, miratohet. Lista miratuar ju dërgua nga Bashkia, Ministrisë të Financave dhe Ekonomisë për bashkëfinancim. Gjatë kësaj periudhe, aktivistët mbajtën kontakte të vazhdueshme me ministrin në lidhje me miratimin e listës së dërguar nga Bashkia Elbasan. Ministria e Financave dhe Ekonomisë miratoi të plot listën e propozuar nga Bashkia Elbasan dhe kështu 30 familje përfituan bonus strehimi për vitin 2018.